Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa sallam. Amma ba'd. Pra, siç jemi të njoftuar gjithë edhe e dim, jemi duke prit një ditë madhështore në cilën Allahu subhanahu wa taala ka caktuar që ndodh një histori, një ngjarje shumë e rëndësishme, saqë vetë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thujt që ajo është min ejamillah, pra pi ditëve të Allahut, ku Allah subhanahu wa taala e ka shfaq madhështinë, përsosurinë e tij, si dhe ndihmën e tij ndaj robërve të tij besimtar. Dhe Allah subhanahu wa taala për këtë ngjarje apo këtë histori na ka rrëshy edhe na ka treguar edhe në Kur'an. Andaj na inshallah në këtë ders në dersën e ardhshëm do të flasim për këtë histori, e që është historia e Musës alayhis salam me Faraonin. Fillimisht e dim që prej kuptimeve apo domethënieve të Kur'anit është që Kur'ani na sjell neve edhe historia pa rrëfime ndryshme. Edhe historitë e Kur'anit janë historitë më të bukura, janë historitë më të vlefshme edhe më të vërteta. Allah subhanahu wa taala thot në surën Nisa: "Wa man asdaqu min Allahi haditha." A ka dikush i cili flet fjalë më të sakta, më drejta se sa Allahu? Po ashtu në surën Yusuf, Allah subhanahu wa taala thot: "Nahnu naqussu alayka ahsana al-qasas." Po i drejtohet për jashtëm thotë edhe ne ti tregojmë ty historitë më të bukura. Pra në Kur'an ne hasim historitë e pejgamberëve dhe të dërguarve me popullin e tyre ose me popujt e tyre. Dhe prej dobive që Allah subhanahu wa taala e përmend Kur'an pse do thotë i sjell këto histori, është që Allahu përmes këtyre historive apo rrëfimeve dëshiron mi forcu besimtarët. Pra besimtari kur e lexon një ngjarje, një histori prej historive të pejgamberit më hershëm edhe ndalet edhe mediton për sjat mbi njërën prej këtyre historive, atëherë patjetër që ka më nxjerr mësime, ka më nxjerr udhëzime, edhe këshilla, të cilat ja shtojnë imanin edhe do thotë ja shtojnë atë lidhjen e tij me krijuesin. E për këtyre rrëfimeve dhe historive padyshim është edhe një histori që Allah subhanahu wa taala më shumë të përsërit në Kur'an. Po na ka treguar Kur'ani edhe Allah subhanahu wa taala vazhdimisht e ka përsërit këtë histori në Kur'an, që është pra historia e Musës me Faraonin, apo ngjarja e Musës me Faraonin. Edhe Allah, do thonë arsyeja pse Allahu subhanahu wa taala pra vazhdimisht e përsërit këtë histori është se ajo përfshin edhe përmban që është thamë edhe më lart urtësi madhështore, mësime, udhëzime, do thotë edhe këshilla që ndikojnë edhe lajnë ngjurmë në zemrën e besimtarit. Dhe besimtari për kur lexon këtë histori do të edhe arsyeja pse Allah e përsërit është që besimtari do të ta di se si të nxjerrë për kësaj historie mësime dhe si do të jetë raporti i tij me kurthat dhe intrigat që i bëjnë armisht kundër muslimanëve dhe kundër islamit. Pra në historinë apo ngjarjen e Musës me Faraonin, Allahu subhanahu wa taala e sjell në ngushëllim për ata besimtarë cilëve ju bëhet padrejtësi, ju bëhet zullum i madh. Allahu subhanahu wa taala vrasë do ta shohim aty na tregon se si Allah i ka dhënë triumf edhe ka ndihmuar Musën. Prandaj në këtë histori ka mësime, por gjithashtu edhe për çdo kënd i cili i shkel kufit, i cili bëhet diktator, mendje madh, krye lart në tokë, se ky do të jetë përfundimi i tij, ashtu siç ka qenë përfundimi i Faraonit. Po ashtu në këtë histori Allah subhanahu wa taala tregon se ata që kanë qenë shtypur, mirë po kanë qenë në rrugën e drejtë, kanë qenë në të vërtetën, Allah pa dyshim do ta bëjë që ata ta trashëgojnë tokën. Po do të sundojnë lindjen dhe perëndimin e kësaj toke. Mirë po me kusht që të tregohen të durueshëm në atë që Allah subhanahu wa taala i sprovon, edhe të i kalojnë për këto sprova dhe këtë shtypje dhe zullum që e bëhet me durim do thonë ndaj kësaj, edhe me shpresë që Allah subhanahu wa taala ka më sjell triumfin. Prandaj ne sonte inshallah do ndalemi me këtë ngjarje apo këtë histori, edhe do t'i përmendim ose do ta lexojmë historinë dhe do t'i nxjerrim disa prej
dobive apo disa prej përfitimeve edhe mësimeve dhe këshillave që i kanë përmend dietarët në për librat e tyre në tefsir apo në libra të tjerë që përfitojnë për kësaj historie. Fillimisht kur Allahu subhanahu wa taala ka dëshiruar me shpëtu këtë popull, pra Benu Israilt, hebrejt, prej zullumit dhe padrejtisë të Faraonit, pa për kryelartësisë dhe nështrimit që ajo ka bërë popullit të Musës a.s. Allahu ka sjell asnjë shkaqe dhe sebepe madhështore, saqë për to nuk i ka ndjedhur dhe nuk ka qenë ndjeni as Faraoni e as miqtë e tij, po as armiqtë e tij. Prandaj për kësaj ne përfitojmë që Allahu subhanahu wa taala kur dëshiron një gjë i përgatit, i bën gatshëm ose ja ushtron terrenin asaj gjëje përmes shkaqeve, edhe atë gjë Allahu subhanahu wa taala e sjell gradualisht hap pas hapi, jo më një herë. Prandaj pra besimtari nuk duhet ngutet që ti kërkoj apo ti arrijë dhe ti realizoj rezultatet apo frytet e davetit tina apo thirrjes tij për te Allahu subhanahu wa taala. Nga se Allahu subhanahu wa taala çdo gjë e krijon me kader. Edhe për çdo gjë Allahu subhanahu wa taala ka caktuar shkaqe të cilat i sill gradualisht hap pas hapi derisa të vjen deri te ajo që e ka caktuar Allahu subhanahu wa taala. Ja besimtari duhet të tregohet i durueshëm derisa të vjen edhe të përmbushet premtimi i Allahut subhanahu wa taala. Edhe siç e dim pra, përmendëm edhe më lart Faraoni është treguar mendje madh. Është treguar tiran, është treguar diktator. Madje do thotë ka pretenduar që edhe ai është pa ati për këtë rububia, pra ai që ai është Zoti. Pa ka thonë që është tregon Allahu subhanahu wa taala në surën Naziat, ana rabbukumul a'la. Unë jam Zoti juaj më i larti. Po ashtu në surën Qasas Allah tregon se ai ka thonë ma alimtu lakum min ilahin ghairi. Unë nuk di për ju ndonjë zot tjetër që do të adhuroni përveç meje. Kurse në surën Qasas gjithashtu në ajetin e 4 Allah thotë inna fir'auna ala fil ard. Vërtet Firauni u tregua me një madh në tokë, krye lart. Wa ja'ala ahlaha shi'an. Edhe banorët e tokës i ndajti në grupe. Yastad'ifu ta'ifatan minhum. Një grup i tyre ai i shtypi. Yudhabbihu abna'ahum, pra i mbëste djemt, wa yastahyi nisa'ahum idhen të gjallë gratë. Innahu kana min al-mufsidin, vërtet ai ka qenë prej ngatrestarëve, prej atyre që bëjnë, do thotë, ngatresa edhe fesad në tokë. Dhe në atë kohë në Egjipt kanë jetuar dy grupet njerëzve, pra ata që quhen Akbat, pra koptët, edhe Benu Israilt, pra hebrejt. Edhe Faraoni pra ka qenë prej koptëve. Edhe qysh po na tregon ajeti, Faraoni pra i ka robruar dhe i ka sklavruar Benu Israil, cilët kanë mbetur në Egjipt pas Jusufit a.s. Edhe i ka poshtruar dhe i ka nështruar ata dhe i ka detyruar që i mi shërby Faraonit edhe parisë tina dhe popullit tij. Edhe një ditë, si tregojnë pra librat e historisë, Faraoni ka pa në ëndër që njëri prej Benu Israilve, pra një fëmijë, do të lindë, edhe ai do të jetë shkak që pushteti i tij të shkatërrohet. Edhe do thotë sundimi i tij të zhduket. Për këtë arsye ai ka filluar do thotë mi pyet krejt ata djem që kanë lind prej Benu Israilve. Mirë po, më vonë kanë ardhur këshilltarët e tij, ministrat e tij, edhe kanë këshilluar, ka thonë se vazhdojnë kështu mi pyet krejt djemt e hebrejve, e Benu Israilve, ata nuk s'ka më mbetë askush që më të shërby ty. Kështu që i kanë propozuar atina që një vetë mi mbyt kurse një vetë milion gjallë. Dhe Allah subhanahu wa taala për me urdhën e tij dhe vullnetin e tij ka caktuar që Musa a.s. të lindë në vitin në cilin ka qenë vetë ku ai ka mbyt fëmijët e Benu Israilve. Allah subhanahu wa taala në këtë mënyrë ka dashur me tregu, pra me shfaq madhështinë e tij, dhe me tregu që vërtet do thotë Allah do ta poshtrojë dhe do ta nështroj Faraonin, për shkak se ai ka pretenduar rububian edhe ka pretenduar që i vetmi është i cili është Zoti i cili meriton adhurimin. Dhe kur nëna e Musës a.s. e ka lind Musën, atëra ajo është pikëlluar shumë. Për arsye se ka ditë që kjo është viti në cilin Faraoni ka filluar me vra fëmijët djem që kanë lind. Edhe është friksuar që edhe djalin e saj, pra Musën a.s. do ta përfshijë pra kjo ashpërsia apo dënimi i Faraonit. Mirë pa Allahu subhanahu wa taala e ka inspiruar
nanën e Musës alayhis salam që ta vendos atë në një tabut, një sanduk të mbyllur edhe ta hedh në lum apo ta hedh në dete. Që thot Allah subhanahu wa taala në surën Qasas, wa uhayna ila ummi Musa an ardi'i. Dhe ne i shpallëm, pra inspiruam nanën e Musës që ushqeje me gji. Fa idha khifte alayhi fa alqihi fi al-yam. Kur të friksohesh për të, pra që friksohesh që do të vinë ushtria e faraonit me marrë dhe me mbyt, hedhe në lum apo hedhe në dete. Wala takhafi wala tahzani. Edhe mos u frikso dhe mos u pikëllo. Inna raduhu ilayki wa ja'iluhu min al-mursalin. Ne do ta kthejmë prap atë dhe do ta bëjmë prej të dërguarve. Përmes këtyre fjalëve Allah subhanahu wa taala nanës Musës ja ka dhënë dy myshë, dy përgëzime. E para është që Allah subhanahu wa taala pa ka qetësuar zemrën e saj, edhe ka premtuar që vetë Allah do ta ruajë atë. Edhe do thotë e dyta është që Allahu subhanahu wa taala po do ta ruajë, do ta kthejë te madje ai do të rritet. Do të shpëtoj pikurtha edhe intrigave të faraonit dhe popullit të tij, madje do të bëhet prej të dërguarve. Sikur mos të kishte qenë kjo përgëzim edhe ky lajm i mirë që Allah subhanahu wa taala ka dhënë nënës Musës atëherë, që thonë dietarët ajo ka qenë gati me vdek prej pikëllimit për fëmijën e saj. Mirë po, këto pra shfaqet fuqia e Allahut subhanahu wa taala. Pra një fëmijë i vogël brenda një sanduku, një tabuti, do thot i cili është vendosur në valët e detit, cilat e përplasin njëri tjetrën. Po si ka mundësi që ai të shpëtoj veten e tij kur ai pra ka qenë foshnjë edhe nuk ka mundësi pra mi sjell kurrë dëme apo dobi e vetes tij. Mirë po ata ka përfshi pra kujdesi i Allahu subhanahu wa taala, i cili është i fuqishëm apo është i gjithë fuqishëm. Prandaj edhe nëna Musës alayhis salam kur Allah subhanahu wa taala ka inspiruar e ka vepruar atë që Allah subhanahu wa taala ka urdhëruar dhe ka hedhur në det, duke qenë e bindur plotësisht do thot në premtimin e Allahut subhanahu wa taala. Dhe Allah ka bërë që ky tabut, do thon ky sanduk me Musën alayhis salam brenda tij, valët e detit apo dalgët e detit ta hedhin deri afër vendit ku ka qenë pallati i faraonit edhe familjes tij. Dhe Allah subhanahu wa taala këtu na tregon pra në surën Qasas thot faltaqatahu alu fir'aun, edhe atë e morri familja e faraonit. Liyakuna lahum aduwan wa hazanan, që ai pastaj të bëhet për ta armiq edhe pikëllim mjerim për ta. Inna fir'auna wa hamana wa junudahuma kanu khati'in. Sot Allahu vërtet faraoni, Hamani, pa që ka qenë këshilltari i faraonit, dhe ushtritë e tyre ishin gabimtar të mëj, pra gjënaqar të mëj. Po këto Allahu subhanahu wa taala na tregon ose po arsyeton dhe justifikon kaderin e tij. Pse Allahu subhanahu wa taala ka bërë që Musa me lind, pastaj nëna tij me hedh në deti, pastaj deti me pru deri afër pallatit e faraonit, po që kjo ka ndodhur me caktimin e Allahut subhanahu wa taala. Po edhe kur ata e kanë marrë në pallat, kjo është me kaderin e Allahut subhanahu wa taala, mirë po kjo kader i Allahut subhanahu wa taala është që ata me marrë që këtë jetë pastaj të bëhet armik edhe mjerim për ta. Po ajo që është interesant këtë ajet, Allah subhanahu wa taala po e përmend vetëm veprën e tyre. Nuk po e përmend kaderin edhe kadon e tij, pra caktimin e tij. Për arsye se kjo tregon më fuqishëm që kjo do të jetë, do thot mjerimi për ta do të jetë edhe pikëllimi do të jetë më i madh, nga se ata vetë me duart e tyre kanë zgjedh, pra e kanë me zgjedhjen e tyre kanë marrë dhe me duart e tyre kanë marrë Musën edhe kanë futur në pallatin e tyre. Kështu që përmes duarve të tyre ka ardhur dhe shkatrimi i tyre dhe mbretërisë apo perandorisë tyre. Prandaj kjo padyshim do thotë është do thotë pikëllim më i madh dhe dëshpërim më i madh edhe mjerim më i madh kur njeriu ja kujton vetes këto, nga se vetë ai pra e ka zgjedhur me dorën e tij që me vepru këtë. Pastaj Allah subhanahu wa taala ka bërë që pra Musa me qenë i dashur për njerëz, edhe ka hedhë dashurin për Musën alayhis salam në zemrën e gruas bashkëshortes së faraonit. Po që tregon Allahu subhanahu wa taala në vazhdim në surën Qasas, thot waqalet imra'atu fir'auna qurratu 'aynin li wa lak. Edhe gruaja e faraonit kur e ka pa Musën alayhis salam ka thonë, kjo është lumturi, gëzim për sytë e mi, po për mua edhe për ty, ka thonë faraonit.
la taqtuluhu asa an yanfa'ana aw nattakhidhahu waladan wa hum la yash'urun. Mos e mbysni, nga se ndoshta na do të jetë i dobishëm për neve ose do ta birësojmë. Thotë edhe këta këto e kanë vepruar duke mos e ndjekur, po çka është, po duke mos e ndjekur se çfarë është duke ndodhur me ta. Edhe çfarë do t'ju sjell Musa alayhis salam atyre. Prej kësaj dietarët kanë përfituar që po dobi që dashuria e njerëzve ndaj dikujt, këtë dashuri Allahu subhanahu taala e hedh në zemrat e njerëzve. Pra njeriu nuk ka mundësi me fitu ato vet. Prandaj sikur të vente një person i cili është i pasur dhe të shpenzonte shumë për pasurisë tij, që më i dhon njerëzve pasuri të madhe që me fitu dashurinë e tyre, kjo nuk do të mund të arrinte këtë gjë përveç nëse Allahu subhanahu taala e mbjell këtë dashurinë në zemrat e tyre. Prandaj Allahu subhanahu taala është ai i cili e hedh dashurinë e zemrës e tjerëve ndaj tij. Allahu subhanahu taala është ai i cili e bën që zemrat e njerëzve me të pranu ty. Kështu ka ndodhur pra edhe me Musa alayhis salam. Edhe Faraoni e ka pranuar këtë kërkesë të gruas së tij, pra kjo është çështja më lart për një urtësi që Allahu subhanahu taala e ka përgatitur pra këtë terrenin dhe shkaqet që më u shkatërru farasundimi dhe mbretëria e këtij tirani dhe këtij diktatori kaq të madh. Përmes pra një fëmijë apo foshnjë i cili do të rritet në shtëpinë e tij. Edhe kështu ka ndodhur, pra Musa alayhis salam pastaj është rrit në shtëpinë e Faraonit, ka hëngër pe aty në ushqime që ka hëngër vetë Faraoni me familjen e tij ose parinë e tij, i ka vesh njëjtat rroba, do thotë ka pipit në njëjtave pije që kanë pije ata dhe ka banu pra brenda pallatit të Faraonit. Mirë pa Allahu subhanahu taala se i tregon më poshtë, pra Allah është i gjithdijshëm dhe i urti, me urtësinë e tij ka bërë që Musa alayhis salam mos më pranu me ndeshat, pra mos më pranu ndonjë grua e cila jep gjim. Wa harramna alayhi al-maradi'a min qabl, sa Allah ne e ndaluam mos e bëm që ai mos më pranu me ndeshat. Po këto shfaqet ajo, do thotë ai butësia dhe ai kaderi Allah subhanahu taala ose plani i fshehtë që Allah subhanahu taala ka përgatitur për Musën edhe nënën e tij, në mënyrë që të realizohet premtimi i Allahut subhanahu taala që do ta kthej Musën te nëna e tij. Dhe po çështja më lart, nëna Musa alayhis salam njëherë ka zbatuar urdhrin e Allahut e ka hedhur në dete, mirë po ka urnu motrën e saj që ta përcjell se çfarë është duke ndodhur me të. Qërsa të Allahu wa qalet li ukhtihi qussi, edhe ai i tha motrës së saj përcjellë, shkoj mas Musës do thotë shikoja se çfarë po ndodh me të. Fa basurat bihi an junubin wa hum la yash'urun. Këta ajo e vrojtonte Musën prej larg dhe ata nuk e vrenin, pra nuk e dinin se ajo është duke shikuar Musën prej larg. Pastaj thotë wa harramna alayhi al-maradi'a min qabl. Thotë edhe ne ja ndaluam atij pra këto mendeshat. Prandaj çfarë kanë vepruar pra familja ose paria e Faraonit, e kanë marrë Musën alayhis salam, e kanë shkuar në treg edhe kanë kërkuar ndonjë grua që do thotë Musa e pranon me pi prej qumshtit të gjirit të saj. Edhe këto ka ardhur pra motra e nanës së Musës alayhis salam, pra tezja e tij, edhe ka thonë faqalet hal adullukum ala ahli baytin yakfulunahu lakum wa hum lahu nasihun. Ajo tha atyre, a t'u dërgoni për një familje që e marrin përsipër dhe kujdesen për të, edhe do thotë e edukojnë në mënyrën më të mirë. Pra janë sinqert edhe edukojnë në mënyrën më të mirë këtë fëmijë. Po kjo ofertë që po e bën pra motra e nënës së Musës alayhis salam, po vjen përputhje të plot me kërkesën e familjes ose parisë së Faraonit. Pra ajo po i nxit që unë e di një familje, edhe po ja sqaron që ata do thotë kujdesen për të mënyrën plot, po nuk lajnë asgjë mangu, e ruajnë ata edhe do thotë janë sinqert në kujdesin ndaj tij. Edhe këtu Allah subhanahu wa taala vazhdon thotë faradadnahu ila ummihi kay taqarra 'aynuha wa la tahzan. Kështu ne e kthyem Musën te nëna e tij. Në mënyrë që do thotë ai të kënaqet me Musën, po kur tash edhe kur të kujdeset për të, edhe mos të pikëllohet më. Po me kalu ai pikëllimi apo dëshmimi që ka kapluar më herët, wa li ta'lama anna wa'da Allahi haqq walakin aktharahum la ya'lamun. Dhe që da di ajo, pra nëna Musës edhe krejt njerëz
që premtimi i Allahut subhanahu wa taala është i vërtetë. Pra atë që e premton Allah, patjetër do të përmbushet. Mirë po edhe shumica e tyre, pra shumica e njerëzve nuk e din këto. Po kështu Allah subhanahu wa taala e kthei Musën te nëna e tij, edhe ajo filloi pra me ushqim me gji, pra u qetësua, edhe madje për këtë të ushqyer me gji ajo merrte edhe pagë prej Faraonit. Këtë kjo pra ka ndodhur me caktimin e Allahut subhanahu wa taala. Prandaj përmes kësaj, edhe do thotë ajete ose ngjarje të tjera, historive të tjera, ne arrim përhom me ditë se si është caktimi apo plani i Allahut subhanahu wa taala për robërit e tij, se sa mirë dhe but sillet Allahu subhanahu wa taala me robërit e tij besimtar që janë devotshëm dhe që janë miq të Allahut subhanahu wa taala. Por nuk ka mundësi mendja mi imagjinu këto gjëra. Nuk ka mundësi gjuha do thotë mi përshkrua ato. Pra ne vetëm nëse ndalëm këtë përgëzim myshde që ja ka dhënë Allahu subhanahu wa taala këtë lajm mirë nanës Musës. Pastaj se si do thotë Allah e bëri që fëmia foshnja e saj më kthyt ajo, e ajo do thotë më dhona asaj gjim, do thotë mirë kështu të hapur pa u sheh. Madje për këto edhe më marr do thotë shpagim prej Faraonit. Edhe kështu ajo është quajt pra nën e Musës, edhe sheriatikisht, po edhe do thotë sipas adetet apo traditave të asaj kohe. Këtë mënyrë pra ajo ka gjetë qetësinë, prehjen e zemrës, se ushtu imani i saj. Dhe kjo vërteton edhe më shumë fjalën e Allahut subhanahu wa taala, ku Allahu thotë wa asa an takrahu shay'an wa huwa khairun lakum. Ka mundësi që ju me urrejt një gjë, mirë po është më hajër, është më mirë për ju. Prandaj çdo gjë që ndodh, që si caktimi i Allahut subhanahu wa taala, edhe nëse do thotë nuk të përshtatet me ty ose natyrën tënde, dije që ajo është më hajër për ty. Prandaj nuk ka pas gjë më të rryer për nanën e Musës alayhis salam se sa që fëmia foshnja, pra djali i saj më ra në duart e Faraonit. Mirë po megjithatë, Allah subhanahu wa taala këtu na tregon se çfarë përfundimi të lumtur edhe çfarë do thotë rezultate të mira pati kjo histori deri këtu. Prandaj për kësaj ne përfitojmë që kaderi Allah subhanahu wa taala patjetër duhet, edhe vullneti Allah subhanahu wa taala patjetër duhet të përmbushet. Pa njeriu sado që ruhet, atëherë kjo nuk i bën dobi nëse Allah subhanahu wa taala ka caktuar diçka tjetër. Prandaj sikur të boheshin gjithë gjinët edhe njerëzit që me kthym mbrapsht kaderin e Allah subhanahu wa taala nuk kanë mundësi. Po për shumë se si Faraoni me krejt ushtrinë e tij, krejt këshilltarët e tij, ministrat e tij, kanë dhënë maksimumin, mundin e tyre që me zhdu këtë fëmijë, këtë djalë i cili do të linë, këtë foshnjë edhe cili do të bëhet shkak që do thotë mu largu edhe mu shkatru mbretëria dhe sundimi i Faraonit. Mirë po Allah subhanahu wa taala ka dëshiruar diçka tjetër. Prandaj Allah subhanahu wa taala është më lart, përmes saj ka dëshiruar që me ja tregu Faraonit, popullit të tij edhe të krejt tjerëve, kushdo që e lexojnë pra historinë edhe ngjarjen e tyre, që fuqia edhe dia Allah subhanahu wa taala është e përsosur. Edhe urtësia Allah subhanahu wa taala është absolute. Po për atë që Faraoni është friksuar më shumë, madje do thotë ka marrë këtë vendim kaq barbar, do thonë kaq të padrejtë mi vrok krejt foshnjët që të lindën prej banu Israilëve, Allah subhanahu wa taala ka caktuar dhe ka bërë që i njëjti fëmijë pra mu rrit në pallatin e Faraonit. Do të më eduku prej vet dorës së Faraonit, në sytë e tina. Madje që tha me zgjedhjen e tij dhe me dëshirën e tij, ka qenë në grushtin e tij, në dorën e tij, edhe ka pas pra mundësi me vepru si dëshiron me to. Mirë po pra Allah subhanahu wa taala ka dëshiruar edhe ka caktuar diçka tjetër. Po ashtu për kësaj ngjarje deri këtu, ose për kësaj histori deri këtu ne përfitojmë që njeriu kur e din se kadaja dhe kaderi po caktimi i Allahut është i vërtetë, edhe premtimi i Allahut subhanahu wa taala patjetër që do të përmbushet, nuk dohet që ai pastaj tregohet neglizhent edhe të mos i përfill fare, do thot veprimin e shkaqeve. Po patjetër besimtari do të marrë të veprojë shkaqe të cilat i sillen dobi. Pro veprimi i shkaqeve është prej kaderit Allahu subhanahu wa taala. Pra këto e pam që Allahu subhanahu wa taala i ka premtuar nanës Musës, edhe premtimi i Allahut subhanahu wa taala është i vërtet, hak, që kom ja kthy fëmijën e saj. Mirë po megjithatë, do thotë kur e kanë marrë familja ose paria Faraonit, Musa alayhis salam ajo nuk ka
qëndru do thot duar kryq, edhe mos më ndërmarr asgjë. Mirë po, do thot me njerë i ka marrë shkaqet, e ka dërgu motrën e saj që ajo me përcjell gjendjen e tij, e kështu më radh, pra i ka marrë, i çuçi pa më lart, i ka marrë gjitha shkaqet që kanë qenë pra të duhura për ato rrethana. Po ashtu në këtë histori deri këtu po e shohim dashurinë e madhe që e ka pas, edhe dëmshurinë e madhe që e ka pas nana e Musës alayhis salam për të. Madje Allah subhanahu wa taala thot: "Wa asbaha fuadu ummi Musa fariqa." Edhe zemra nanës së Musës u bë sikur të ishte e zbrazët. In kadet le tubdi bihi. Ajo gati ishte që ta do thot ta tregonte gjithë ngjarjen. Pra gati ishte që krejt me shku, krejt ngjarjes me shku, do thot Hoxhë edhe Faraonin me kuptu. Laula arrabatna ala qalbiha, mirë po Allah ne e forcuam zemrën e saj, li takuna min al-mu'minin, që ajo të jetë prej besimtarëve. Pra zemra e nanës Musës gati u zbraz, pra për çdo gjë ajo mendonte vetëm për Musën alayhis salam. Çfarë ndodhi me të? Do thot u mbet në lum në deti, edhe pse pra ajo ka qenë besimtare në premtimin e Allahut subhanahu wa taala, mirë po, nganjëherë shejtani vjen njeriu edhe i sjell, do thot friksime të ndryshme. Sidomos kur është fjala për fëmin, do thot njeriu friksohet shumë për fëmijët e tij se çfarë po bëhet me ta, apo dëmton ose apo i ndodh diçka e keqe kështu me radhë. Prandaj njeriu nuk qortohet nëse e humb dikon i cili është i dashur për të. Ose nëse ndin dhimbje zemra e tij kur ndahet prej dikujt i cili thotë është i dashur për të. Pa nana, baba, prindërit pra nuk qortohen pse mërzitën ose pse ndjen dhimbje për humbjen e fëmijës tyre. Mirë po, këto Allah subhanahu wa taala po na sjell në dobin këtë ajet. Po të laula arrabatna ala qalbiha, ajo gati ishte me tregu çdo gjë, sikur mos ta forconim zemrën e saj. Prandaj muslimani do të talos pra Zotin e tij. Do të talos Allahun subhanahu wa taala kur i ndodhin këto sprova, kur i ndodhin këto fatkeqësi, e humb dikon të afër, dikon të dashur e kështu me radhë. Pra me lut Allahun subhanahu wa taala, më thon o Allah, forco më zemrën. O Allah, zbrit në zemrën time qetësi dhe prehje. Ashtu në këtij ajeti të fundit ne përfitojmë që Allahu subhanahu wa taala ba këto ajete që i sjell në Kur'an, këto mësime dhe këto udhëzime, këto këshilla, po për këtyre historive të popujve të kaluar, po na tregon se për tyne përfitojnë vetëm besimtarët. Prandaj Allahu subhanahu wa taala këto përgëzime e këto lajme të mira po i sjell vetëm për besimtarët. Pra Allahu për besimtarët i ka sjell këto tregime dhe këto histori. Qysh ka thonë në surën Qasas, pra në cilën përshkruhet më në detaje ngjarja e Musës alayhis salam, thotë natlu alejke min naba'i Musa wa Firauna bil haqqi li qaumin yu'minun. Ne ty do ta lexojmë historinë e Musës dhe Faraonin me hak, me të vërtetë, pra çdo gjë që do ta tregojmë është hak, është e vërtetë. Për atë popull ose ata njerëz që besojnë. Pra ata përfitojnë për kësaj histori. Po ashtu këtu në ajetin e fundit, po që kishte të bëjë me nanën e Musës alayhis salam, Allah thotë na ja forcuam zemrën li tekune minel mu'minin, që ajo të jetë prej besimtarëve. Po për kësaj përfitojnë që imani shtohet edhe paksohet. Pas ajo ka qenë besimtare, mirë po Allah subhanahu wa taala po tregon që do thotë ja kemi forcuar zemrën që do thotë ushtu imani i saj, pastaj me gjetë qetësi dhe prehje zemrës saj. Po ashtu e pa që nana e Musës alayhis salam ka ndje frikë. Edhe kjo është frikë natyrore, po që Allah subhanahu wa taala ka vendosur në natyrën e njeriu të mos frikësu për disa gjërave. Prandaj kjo frikë nuk e dëmton fare imanin e besimtarit. Nëse friksohet për gjërave të natyrshme që Allah subhanahu wa taala i ka kriju, friksohet për armikut, friksohet për kazhe ndryshme, dikush friksohet për territ e kështu me radhë, kjo nuk e dëmton, nuk e kundërshton, edhe nuk e pakson fare imanin e besimtarit, ashtu qysh i ndodhi nanës Musës, edhe qysh i ka ndodhur vetë Musës alayhis salam, që do ta shohim më poshtë në leximin e kësaj historie. Po ashtu për kësaj ngjarje deri këtu përfitojmë që lejohet me marr pagesë për kujdesin ndaj ndonjë fëmie, apo nëse jep gjë, do thonë ndonjë fëmijë tjetër kështu me radhë, ashtu siç ka vepruar nana Musës alayhis salam, edhe Allah subhanahu wa taala në ka dhënë Kur'an që ligjet e popujt të mëhershëm janë ligje edhe për neve, edhe do t'i pasojmë, ose na lejohet mi pasu, përderisa ato ligje pra nuk e kundërshtojnë fenë tonë. Dhe pastaj, kur Allahu subhanahu wa ta'ala
pra bëri që Musa me arrit moshën madhore, po mu forcu, do fizikisht u bë burr, Allahu subhanahu wa taala i dha gjykuar drejt edhe i dha dije të mëdha. Pra i ka dhënë gjykuar të drejt përmes cilave ai pra i ka njoft ligjet edhe dispozitat fetare edhe se me gjyku mes njerëzve. Po ashtu i ka dhënë dije të mëdha. Pastaj ka ndodhur pra disa histori ose ngjarje ndryshme në historinë e Musës alayhis salam. Prej tyre është se Musa alayhis salam një ditë ka dalë në qytet duke shëtitur edhe i ka parë dy njerëz duke do thotë ngatruar me njëri tjetrin. Njëri ka qenë prej hebrejve, prej hebrejve, tjetri ka qenë prej koptëve. Edhe do thotë gjatë debatit do është shpresu shumë, edhe Musa alayhis salam ka ndërhyrë mes tyre dhe ka godit me grusht. Pra ata që ka qenë prej koptë edhe e ka mbyt. Dhe pastaj do thotë lajmi i mbytjes së koptit ka shku deri te faraoni dhe paria e tij, edhe ata kanë marrë vendim me mbyt Musën. Mirë po një njeri, do të që ka qenë aty prezant edhe që do thotë e ka dashur Musën alayhis salam, ka ardhur dhe i ka tregu. Edhe ka këshilluar që mu largu prej Egjiptit. Edhe pra Musa ka dalë prej Egjiptit edhe ka thonë, që thot Allahu khaifan yataraqab, ka dalë prej Egjiptit i friksuar, se mos po e hetojnë ose mos po e vrejnë që po ik prej Egjiptit, edhe duke përcjell situatën. Pastaj e ka lutur Allahun, ka thonë qala rabbi najjini min al-qawmi adh-dhalimin. E tha o Zoti im, më shpëto prej popullit zullumçar. Pra për kësaj ne përfitojmë pra për kësaj pjesës fundit dobitë shumë të apetyre është nëse i tregojmë tjetrit se çfarë është thënë për të. Mirë po në formën e paralajmërimit. Po me paralajmërim me atë vetë që mundet më ndodh diçka e keqe, atëherë kjo nuk është nemime. Pra nuk është thashë thëmë apo bartje fjalëve. Madje nganjëherë kjo mundet më kanë obligative. Ashtu siç ka ndodhur pra me këtë njeriu i cili ka ardhur, që është atë Allah prej skajit të qytetit. Prej fundit të qytetit ka ardhur dhe i ka treguar Musës se çfarë vendimi ka marrë paria faraonit kundër tij, pra me mbyt. Edhe Allah subhanahu wa taala këtë gjë po e tregon duke e lavdruar atë personin i cili ka ardhur dhe ja ka tërhequr ose ka paralajmëruar Musën alayhis salam. Po ashtu do të dobitë të rroshtë nëse njeriu friksohet që mundet, do thotë dikush tjetër me mbyt padrejtësisht, edhe do thotë nëse vazhdon me qëndruar në një vend caktuar, atëherë nuk do që besimtari me hedh veten e tij në shkatrim, pra me çu drejt vdekjes. Me u dorëzu kësaj situate. Mirë po do të me ikë prej atij vendi, sipas mundësive, ashtu siç ka vepruar Musa alayhis salam. Dhe kjo na çon në dobi tjetër që nëse njeriu patjetër do të veproj dy prej të këqijave ose dy prej zgjedhjeve që i shkaktojnë dëm, atëherë do ta zgjedh ato që është më pak e dëmshme, do thonë dëmi i saj është më i lehtë. Por për me largu atë që është dëmi i saj është më i madh dhe më i rrezikshëm. Pra Musa alayhis salam ka qenë mes tyre dy zgjedhjeve, pra a me vazhdu me qëndru në Egjipt, pastaj pra me arrestu dhe me ekzekutu, apo me ik prej vendit tij edhe mu drejtu drejt vendeve që ai as nuk e njeh fare cilat janë ato vende, as nuk e din rrugën se si me shku deri aty. Madje as nuk ka pas njeri i cili do thotë ja tregon rrugën deri në një vend caktuar, pa që udhëzon edhe i tregon rrugën. Prandaj Musa alayhis salam ka zgjedh atë opsion i cili ka qenë do thotë më i mirë ose më pak i dëmshëm për të, edhe që përmes saj arrin pra selametin, shpëtimin, edhe ik prej asaj që është më e dëmshme ose më e rrezikshme. Po ashtu dobi tjetër është se ai i cili ka dije, edhe e shqyrton një çështje, e studion përmes dijes, pra e ka një dije të caktuara, dëshiron me vepru me atë çështje, apo me fol me të. Mirë po, do thotë është mes dy opsioneve, zgjedhë nuk din se cila është më e saktë dhe me cilën me vepru, atëherë në këtë rast besimtari do të me kërku udhëzimin prej Allahut subhanahu wa taala. Pra me lutë Allahut subhanahu wa taala që me udhëzu drejt zgjedhjes se cila është më e saktë, më korrekt. Po pasi që njeriu e synon të vërtetën, po më jashëllut vërtetës, edhe hulumtar rreth saj, mirë po mbeten mes dy mendimeve, nuk din cilën me zgjedh, do të me lutë Allahun subhanahu wa taala, dhe Allahu në këtë rast nuk e zgënjen robën e tij.
Qysh ka ndodhur Musa alayhis salam që qysh tham ka qenë në mbedyshje mes dy mendjeve me qëndru në Egjipt apo me shku mu drejtu drejt Medienit, edhe nuk e ka ditë rrugën pra deri aty, mirë po ai ka lutur Allahun, ka thënë asa rabbi an yahdiyani sawa as-sabil. Shpresoj te Zoti im që ai të më udhëzoj në rrugën e drejtë. Edhe Allah subhanahu wa taala patyshim që e ka udhëzuar në rrugën e drejtë dhe ja ka plotësuar pra dëshirën edhe shpresën e tij. Dhe Musa alayhis salam gjatë udhimit për në Medien, pra aty ka kalu afër pusit të Medienit dhe aty i ka pa disa prej barive që i ka thonë do thot me pi ujë kazhën e tyre. Edhe do thot mesën e tyre i ka pa dy vajza të reja, cilat kanë qenë më larg, edhe nuk i kanë dhënë me pi ujë kazhëve ose baktive të tyre. Edhe Musa alayhis salam i ka pyet pse po qëndroni këtu, ato i kanë treguar që na nuk i dhajnë me pi ujë baktive derisa të largohen barit tjerë, edhe nga se do thot ai thot edhe ka treguar që babai jonë është plak i vjetër, i moshuar, edhe nuk mundet me armë na ndihmu që më i dhon ujë baktive, pra kështu që presëm derisa të largohen gjithë. Atëherë Musa alayhis salam këto ju kanë ndihmu. Edhe ju ka dhënë me pi ujë baktive ose kazhë të tyre. Edhe dietarët thonë për kësaj ne përfitojmë që mëshira dhe bamirësia ndaj krijesave, pavarësisht ai njeh apo nuk i njeh ata cilën dëshiron me mëshiru ose më kam bamirës ndaj tyre, kjo gjithmonë ka qenë prej morale dhe sjelljeve të pejgamberëve, edhe për njerëzve të mirë, besimtarë të mirë. Qysh po e shohim pranë këtë rast me Musa alayhis salam. Sidomos do thot besimtarit do të më ndihmu atij i cili është i paaft apo nuk ka mundësi me vepru një gjë të caktuar. Edhe për dobive tjera është se Musa alayhis salam pasi që ju kanë ndihmu, pra atyre me dhon ujë baktive ose kazhëve të tyre, ushtri ndonjë hije që tregon Allah subhanahu wa taala në surën Qasas, edhe ka thënë Rabbi inni lima anzalta ilayya min khayrin faqir. E ka lutur Allahun, ka thënë o Zotim, unë për çdo dhunti, çdo të mirë që ma jep, jam nevojtar. Pa Musa ka udhëtuar shumë, do të thotë ka qenë pa ushqim, do të i lodhur në kështu më radhë dhe e ka lutur Allahun. Prandaj dietar ka thënë piksoj përfitohet se ashtu siç preferohet për atë i cili e lut Allahun subhanahu wa taala, që me bot tawassul, po mu afru te Allahu subhanahu wa taala me emrat e cilësitë e tij, po edhe me të mira dhuntit e përgjithshme edhe të veçanta që Allah subhanahu wa taala t'i ka dhënë ty, po ashtu preferohet që njeriu pra me kërku tawassul te Allah subhanahu wa taala në lutjet e tij përmes dobësisë së tij, pra duke shfaq dobësinë dhe nevojën e madhe që ka për Allahun subhanahu wa taala. Dhe që ai vet nuk ka mundësi me arrit, me realizu gjërat e dobishme apo interesat e tij, apo me largu gjërat e dëmshme. Pra Musa alayhis salam kështu po thotë Rabbi inni lima anzalta ilayya min khayrin faqir. O Allah, unë jam nevojtar për çdo dhunti, për çdo të mirë që ti më jep. Pra kështu besimtari do të më shfaq pra atë varfërin, dobësinë edhe nevojën që ka për Allahun subhanahu wa taala. E kjo padyshim që është realiteti i çdo robi, mirë po njeriu nganjëherë pra e harron këto ose e refuzon me menjëmasi. Pastaj do thot vazhdon historia që njëra prej dy këtyre vajzave i ka thonë babës së saj, që ka qenë Shuaibi alayhis salam, që me marr Musa alayhis salam si shërbëtor, po mi shërbi Shuaibit alayhis salam. Edhe ka thonë ai për punën që e kryen është i fuqishëm, edhe është besnik. Edhe Shuaibi alayhis salam e ka dërguar pra njërin prej vajzave që më shku te Musa alayhis salam dhe më thirr në shtëpinë e tij. Edhe ajo kur ka ardhur te Musa alayhis salam, ka ardhur që ka, do thot, tregon Allah subhanahu wa taala në këtë sure do ju ka ofruar Musës me turp. Edhe pastaj kur ka shku Musa alayhis salam te Shuaibi, ai e ka paguar ose e ka shpaguar për atë shërbim që ja ka bërë vajzave të tij. Pra për kësaj dietarë thonë përfitohet që turpi edhe shpagimi për bamirësinë gjithmonë ka qenë rruga e besimtarëve të devotshëm. Prandaj pra gratë muslimane, po edhe muslimanë përgjithësi burrat do ta dinë se turpi është cilësi e besimtarit. Madje pejgamberi sa ka treguar që turpi është pjesë e imanit. Pra njeriu sa më shumë që ka turp, aq më i madh është imani i tij. Edhe pra gratë muslimane, po në përgjithësi muslimanë do të mos bien prej e thirrjeve, sidomos do thonë këtë kohë që e thirrin njerin me mu largu ose mu zhvesh për i turpit.
Përkundërzi besimtari sa më shumë do të pajiset me këtë tipare dhe me këtë cilësi të mirë. Po ashtu dobi tjetër që përfitojnë dietarët është se njeriu kur e vepron një punë për hir të Allahut sinqerisht, mirë po pastaj dikush e shpaguan për këtë punë apo për këtë vepër, pa e pas për qëllim ai pra, që të shpaguhet për të, atëherë nuk çortohet nëse e merr pagesën. Edhe kjo nuk e dëmton fare ikhlasin dhe sinqeritetin e tij dhe shpërblimin te Allahu subhanahu wa taala. Siç po e shohim që Musa alayhis salam e ka pranuar pra prej Shuaibit alayhis salam shpagimin për këtë mirë që ja ka bërë vajzave të mirë, por nuk e ka kërkuar Musa alayhis salam, ai vetë pra prej vetes së tij do thotë ka paguar. Gjithashtu dobi tjetër është se lejohet pra që pra historia vazhdon që pastaj Shuaibi alayhis salam e ka propozuar Musa alayhis salam që me martu njërin prej dy bijave të tij. Mirë po me kusht që ai më shërbui Shuaibit alayhis salam 8 vite ose më shumë. Para nëse don më shumë më shërbi më shumë. A dietarët thonë për kësaj përfitohet që lejohet me shpagu njeriu për një vepër të caktuar me një shpagim ose pagesë të caktuar në një kohë të caktuar, edhe këtë kjo kthehet te tradita ose zakoni i vendit. Madje lejohet që pagesa në këtë rast më qenë edhe duke e martuar ose duke ia dhënë njërin prej vajzës apo vajza e tij, ashtu siç ka vepruar pra Shuaibi alayhis salam, ka thonë inni uridu an unkihaka ihda ibnatayna hatin. Ihda ibnatayya hatin. Unë dëshiroj që të martoj me njërin prej këtyre dy vajzave të mia. Mirë po që është me kusht që mi shërby për 8 vite, që është ka ora jetin në vazhdim. Edhe gjithashtu këtu përfitohet që lejohet njeriu që do thot vetë me ja propozu dikujt në vajzën e tij për martesë. Sidomos ose motrën e tij e kështu me radhë, nëse ai është kujdestari i saj, edhe nuk ka kurfar të keqen këto kurfar mangësie, madje ka mundësi që për asaj martese me pas dobi të madhe. Qysh edhe ka ndodhur për martesës të Musa alayhis salam me bijën e Shuaibit alayhis salam. Dhe qysh thamë do thotë kur vet vajza e Shuaibit alayhis salam kur i ka propozuar babës tij që me marrë në shërbim për Musa alayhis salam i shërbyer atij, ka thonë inna khayra man ista'jarta al-qawiyyu al-amin. Më i miri cilin te e merr me të shërbyer është ai i cili është i fuqishëm edhe është besnik. Dietarët thonë këto janë dy cilësi, dy tipare përmes cilave arrin të plotësohen gjitha veprat. Pra çdo punë që i caktohet dikujt, pavarësisht është udhëheqësi, apo është shërbim, apo është zanat, e kështu me radhë, do thotë edhe për veprave tjera, nëse përmes asaj pune është për qëllim që punëtori, pra me kanë me rujt atë punë, edhe do thotë me kanë besnik edhe me kanë do thotë i fuqishëm, atë do të mi plotësu këto dy cilësi. Pra me kanë i fuqishëm, me pas forcë, me pas mundësi me krye atë punë, sipas rrethanave kuptohet që i kërkon ajo punë, po edhe me kanë besnik, me kanë i besueshëm. Këtë mirë pa ruhet puna, këtë mirë pra arrihet të mbikëqyrën punëtorët, edhe arrihen rezultate. Edhe në këtë mënyrë pra arrihet pra qëllimi dhe frytet apo rezultatet e asaj pune. Edhe mangësitë ose defektet në çdo punë është për shkak se ka mangësi apo defekt në njërin prej këtyre dy cilësive apo në dyat. Pastaj Allahu subhanahu wa taala pra ashtu siç ja mësoi Musa alayhis salam që u martu me një grua fisnike, me një grua të ndershme, Allahu subhanahu wa taala pastaj nderoi Musa edhe me një nder shumë të madh, e që Allahu subhanahu wa taala pra i shpalli atina edhe e bëri të dërguar. E për këtë pjesë të historisë pra, edhe çfarë përfitojmë për pjesës mbetur të historisë derisa Musa alayhis salam pra takohet me Faraonin, e pastaj Faraoni e refuzon thirrjen e tij dhe vjen deri te do thotë fundosja e Faraonit në det e kështu me radhë. Për këto do të flasim inshallah në dersën e ardhshëm. Allahu alem. Wa sallallahu ala nabina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa sallam.